Në grupin parlamentar të Lidhjes Demokratike, bashkë me kolegët e mi, ishim të nderuar sot që pritëm zëvendës presidentin e Parlamentit Evropian. Biseduam çështje të interesit përbashkët nga perspektiva e Parlamentit Evropian dhe nga perspektiva gjermanise e CDU-s. Ne jemi parti si motra, të dy antarët CDU dhe LDK antarët e Partive Popullore Evropiane ndajmë vlerat përbashkëta. Morëm mbështetin, konfirmimin që zëvendës presidenti i Parlamentit Evropian do ta mbështesë me tutje agjendën eurointegruese të Kosovës dhe informuam me detale për rolin e fuqishëm por konstruktiv të lidhjes demokratike në Parlamentin e Kosovës. Na vjen mirë që qëndrimi i CDU-s edhe i zëvendës presidentit Parlamentit është i qartë sa i përket integrimit të vendeve të regionit në BE. Faleminderit, unë lutem zëvendës presidentit që të marrë fjalën. Thank you. I came here not for the first time. Jam këtu jo për herën e parë. And if you can say that after a relatively short time, I even feel more a friend of your country than at the last visit. Nëse mund ta themi këtë pas një vizite më shumë, unë ndihem më shumë mik i vendit tuaj se sa një herë më përpara. And you can rely on the support for your country and as a member of the CDU, on the support of the CDU in the EPP for the LDK. Ju mund të llogarisni në mbështetjen e CDU-s brenda grupit parlamentar të EPP-s në Parlamentin Evropian të vendit tuaj. Of course, a lot of things have to be done. Sigurisht shumë gjëra duhen të kryen. Still have to be done. And duhet të kryen. But I see that the country makes progress. Por shoh që vendi ka bërë progres. And we are, on the other hand, ready to support efforts in the country for things which have to be done. Dhe në ditë ku jemi të gatshëm të mbështesim vendin në gjërat të cilat duhet të bëhen, duhet të kryejmë. Thank you very much. Can I ask you, what would be the decision of the European Parliament about the visa liberalization of Kosovo? Is going to be this year, and is this a really hard process? So do you have the votes to observe? Because they are saying us that right now there is no concrete results on this. And the second question is, yesterday Serbia has postponed the visit of Kosovo parliamentaries in Belgrade, and also Kosovo sportists, they cannot go to Serbia. So what is your opinion about that? On the sorry, I have a hay fever, which I haven't had it so strong since 5 years. Kam një allergji kërkoj falje. I cannot see any moment in the moment any plannings when a paper is arriving on which the European Parliament can vote. Unë për momentin nuk shoh në një momentum që dokumenti propozimi të vijë në Parlamentin Evropian që të votohet për liberalizimin. The European Parliament insists that requirements are met. Parlamenti Evropian insiston që kushtet janë të plotësohen. But beyond that, there is a great sympathy for coming into a situation which is more convenient for people who want to visit Europe. Sorry, can you repeat that again? Beyond meeting that requirements, there is a sympathy in the Parliament to come to a situation which is more convenient for people who want to visit as a businessman, as a tourist, as a family member, Europe. Për te kësaj, për te përmbushjes së këtyre duhet të ketë një momentum, një simpati brenda Unionit Evropian për të lejuar, për të mundësuar lëvizjen e lirë të qytetarëve, biznesmen. But I can only advise anybody Por unë mund vetëm të këshilloj çdo kë in Europe and in this country në Europë dhe në Kosovë not to make
promises, not to create expectations that certain things are happening in a certain time. I do not see that the paper on which the Parliament is voting arrives in that year in the Parliament. Unë dua edhe njerë të rekomandoj gjithve që mos japin premtime për gjëra të caktuara për çështjen e liberalizimit vizave. Unë nuk e di që do të vijë një dokument i tillë në Parlamentin Evropian. On the second question, there is a saying in Germany, who leaves the room has to come back again. Është një thënie në Gjermani, kush largohet nga dhoma duhet kthehet përsëri. The same is valid vice versa. If a dialogue is required, if you stop somebody who should be invited, you will have to invite him one day. E njëjta vlen edhe në këtë rastin konkret, nëse ju nuk e ftoni dikë që duhet të ishte i ftuar, do duhet tani ta ftoni prapë. Also Sie sehen keine Möglichkeit, dass dieses Jahr Visa Liberalisierung gibt. I did not say that there is no possibility. Nuk thash që nuk ka një mundësi. But I said in the moment I do not see that there is arriving a paper in the Parliament. Për momentin nuk e shoh që ka një dëshmëri për të një dokument të tillë në Parlamentin Evropian. And I mean, people in your country, politicians in your country have to take their people on board. We have to take our people on board. I can well imagine that there are heads of states, even states who recognize your country. They say 6 or 8 months or 6 or 8 weeks in front of the election of the European Parliament. I do not want to have something which feeds the populists in my country. I can well imagine that... Në të dy vendet duhen njerëzit të binden që të jenë në anën e duhur, edhe në vendin juaj edhe në Bashkimin Evropian, edhe shoh për shembull situata kur deputet edhe nga vendet të cilat janë miqësore dhe kanë njohur pavarësinë e Kosovës mund të ngrisin çështje si ajo që është rrezikshme që 6-8 javë para zgjedhjeve të Parlamentit Evropian, 6 ose 8 muaj para zgjedhjeve të Parlamentit Evropian të japë liberalizimi i vizave në një kohë kur partitë e ekstremit, partitë populiste janë në rritje. And only 1 or 2 of such motivations in 1 or 2 countries makes the path more difficult. Vetëm një ose dy raste të tilla ose raste me motive të tilla e bëjnë rrugën në një ose dy vende e bëjnë rrugën më të zërshme. Nëse ndjeni vetëm me shtun këtë çështjen e liberalizimit të vizave, nga perspektiva jonë, ne mendojmë që kjo çështje tash në masë të madhe përcaktohet nga institucionet e Kosovës. Nuk besoj që nuk ka dyshim. Ata kanë qenë 2 kushte për liberalizimin e vizave: ratifikimi i marrëveshjes, demarkacioni i Malit, dhe luftimi i korrupsionit e para është përmbyll para 2 muajve tash. E dyta, luftimi i korrupsionit, ne duhet të japim, institucionet e Kosovës duhet të japin evidencë të qartë që korrupsioni po luftohet. Në qeverinë Mustafa ne pa të vendosur standard lartë. Kushdo nga zyrtarët e lartë që ka çfarëdo akuzë të ngritur nga organet e gjyqësisë për korrupsion të lëshoj postin derisa të qartësohet situata. Tash ke disa ministra brenda qeverisë që kanë aktakuza formale të ngritura për çështje të tilla, por vazhdojnë ta kryejnë detyrën e tyre. Ky është një sinjal shumë i gabuar që ne e dërgojmë në Bruksel. Edhe ashtu si e tha zëvendës presidenti, jo vetëm kosovarët, por edhe politikanë në Bruksel, edhe të vendet anëtare duhet ta kenë elektoratin e tyre mbrapa kur marrin një vendim për të liberalizuar vizat ndaj Kosovës. Më konkret, zoti zëvendës president, pse janë këto rregulla dhe kjo birokraci kaq e madhe sa i përket liberalizimit të vizave në Kosovë, kur dihet që në procese të tilla kanë kaluar vendet të cilat kanë qenë në gjendje lufte, siç është rasti i Ukrainës,
ndërkohë që Kosovës vazhdimisht I vënë kushte të reja sa I përket liberalizimit të vizave. Why do we have so many Çfarë kemi na në raport me vendet e tjera që vazhdimisht liberalization when you have cases that you liberalize visas to countries that were also in wars with Ukraine? Why do you have so many criteria for Kosovo and for visa liberalization when you didn't have it to the other ones? And he's asking. He's asking Mr. Boti regarding the visit of Mr. Taci to Berlin with this man. You hardly can compare countries. And from the very first day of my first visit here in this country, I said one sentence, and possibly it's the most repeated sentence I said here. It is nothing personal. Kam thënë një fjali e cila është besoj e përdora më shumë në gjitha vizitat e mia, nuk është diçka personale. I understand exactly what the interest of the Kosovo people is. E kuptoj saktësisht cili është interesi I qytetarëve të Kosovës. And the other day a young lady expressed what happened to her, and I said, it's not a lip witness. My heart is bleeding, but I cannot change. And një betakime para prake që ka posur një zënimshe re tregon për një rast për se si është refuzuar viza dhe I ka thonë që zemra ime po gjakon, po nuk kam çka të bëj në këtë drejtim. You in this country, you have such a rich history, very often painful, but a rich history. Një histori të pasur, shumë shpesh edhe të dëmshme, por sigurisht e pasur. And same is the case with other countries. E njëjta është edhe me vende tjera. And every country is looking from its point of view on the world and on the history. Dhe secili vend po shikon prej perspektivës tij botën dhe historinë. And therefore I do not intend to name states or countries. But if you look to the history of European countries, then you can imagine that there are some countries where the population say, hey, if you grant something to a country, well, a lot of things could be said. Why you do not grant this in our country? Duhet ta kuptoni që nëse shihni historinë e vendeve europiane, shumë vende do të thonë se nëse I keni jap diçka këtij vendi, duhet na jep një. And therefore the situation is very difficult. Prandaj situata është mjaft e vështirë. And some I have to admit that some players also say one requirement, next requirement, next requirement. I do not enjoy that. Requirements should be there, and when they fulfilled, the next step should follow, and not the next requirement should follow. This is my personal, clear political line. Perspektiva jam politike është e qartë, dhe unë nuk e pëlqej idenë që të sjellim kritere të reja çdo herë. Ky kriter, ai kriter, mendoj që një për kriteret duhet plotësohen dhe mos të vinë tre janë. But in the moment, the ball is in the field of the Commission and of the Council, and not in the Parliament. Për momentin topi është në anën e Komisionit dhe të Këshillit dhe jo në anën e Parlamentit. I know only that one thing does not help. E di një gjë që nuk ndihmon. Blaming countries who are not convinced enough yet that the visa liberalization for your country is the right thing. E di diçka që nuk ndihmon edhe ai gjë është të fajsoni vendet të cilat nuk janë ende të bindura që do të bëhet liberalizimi I vizave për vendet tuaj. Në lidhje me këtë pyetjen e dytë, mesazhet e kancelarës me besoj dje kanë qenë qarta. Në fakt unë përgjigjem një pjesë të kësaj pyetje. Më herët që liberalizimi I vizave varet plotësisht ose në masë të madhe nga institucionet e Kosovës në luftimin e krimit dhe të korrupsionit, derisa nuk japim evidencë të mjaftueshme, të besueshme, kredibile që ne jemi të gatshëm të bëjmë këtë që do jetë vështirë që për vendet e BE-s që të marrin vendim për liberalizim të vizave dhe deri më tash, në fakt çdo gjë më shumë po thellohet mungesa e gatishmërisë e institucioneve të Kosovës
e qeverisë Kosovës që tregoj që është serioze në luftimin e korrupsionit në nivelet e larta të qeverisë. Tash më lën mos kthehem kur është themelu kjo qeveri në mbi baza të çfarë bisedave është themelu deri në atë nivel që është bisedu edhe me njerëz që janë të akuzuar për krime edhe korrupsion në nivele të lartë në veri të Kosovës. Me ta është diskutuar për themelimin e qeverisë Kosovës. Kjo është fatkeqe për qytetarët e Kosovës, por besoj që kjo formë e qeverisë së shpejti do të marrë fund. Faleminderit. Thank you. Thanks a lot. Thank you.